Don se pat deklaruar se dëshira e saj është që vendet e rajonit të ishin të para që do t'i vizitonte si presidente. Shënimi i ditës së iluministëve slav, Shën Kirili dhe Metodi, e solli Gordana Siljanovska Dafkovën në Vatikan. Por edhe Silia e Shenjtë mund të jepte një shans për një takim me fqinjët. Edhe bulgarët, njëjtë si Macedonasit, e kremtojnë Shën Kirilin dhe Metodin, dhe këtu është edhe presidenti bulgar Rumen Radev, por takimi nuk ndodhi. I jas izrazit i presedatelot Rumen Radev, spremnos za sredba, nima da dojde do ta sredba, obete delegaciji imame agenda, мегу тоа рековме дека час поскоро во првиот можен момент ќе ја реализираме. Моето послание към президента на Република Северна Македонија е че България очаква час поскоро промяна в реториката и най-сетне прекратяване на езика на омразата. Аз намирам като положителен знак стремежа на президента на Република Северна Македония към диалог. Аз отдавна казвам, че само с диалог ние ще укрепим доверието помежду си, ще решим всички спорни въпроси и ще отворим вратата на Република Северна Македония към Европейския съюз. Ред е на президента на Република Северна Македония, ако не се лъжи, да дойде в България. Jo zyrtarisht nga kabineti i presidencës na thanë se pala bulgare ka kërkuar që takimi të ndodhte në ambasadën e Republikës së Bullgarisë, por kjo gjë nuk është pranuar nga kabineti i presidentes Siljanovska Dafkova. Një takim Siljanovska Radev ngjall interes për shkak të qëndrimeve të ashpra të presidentes së re dhe partisë që e kandidoi VMRO-DPMNE ndaj kërkesës për ndryshimet kushtetuese përmes të cilave bulgarët do të futeshin në kushtetutë. Përndryshe, Siljanovska Dafkova në Palatin Apostolik u prit nga kreu i kishës katolike, Papa Francesku dhe sekretari shtetëror i selisë së shejt im Zot Pietro Parolin, ku shkëmbyen edhe dhurata. Ova e poseben podarok od arhiepiskopot. Questo si fa qui, nei nostri uffici. Da, se usoglasivme najprvo okolo aktuelnite problemi, околу поддршката на Ватикан на патот кон Европската Унија, поддршката на Ватикан на Западен Балкан, 30 години потоа, по соработката, рековме дека успесите се очигледни. Krahas kabinetit presidencial në audiencë tek Papa ishin edhe një delegacion nga qeveria, nga ambasada e Maqedonisë së Veriut në Rom dhe në Selinë e Shejt, si dhe përfaqësues nga Kisha Ortodokse dhe Katolike e Maqedonisë. Sipas agjendës, nesër presidentja do të marrë pjesë në lutjet për nder të Shën Kirilit dhe do të vendos lule në pllakën e gjuhës maqedonase në Bazilikën Santa Maria Maggiore. Më pas pritet që të ketë takim tet-a-tet me presidentin e Italisë Sergio Mattarella, pas çka do të vijoj edhe takimi mes dy delegacioneve shtetërore. Për Televizion 21, Besir Arifi, Selia e Shenjtë, Vatikan.